Por shqetësimi më i madh jemi sot është 2 ditë, 3 ditë përpara. Studentët u çuan dhe thanë duam një mbështetje $100 a 100.000 lek vjetra në muaj. Dhe çfarë ndodhi? Kreu i thotë që kur ju dëgjova, ju smeritoni asgjë. Smeritojnë ata asgjë. Ata janë shkëlqim në fakt. Që vazhdojnë janë akoma këtu. Sepse në 90-91, 92-shin pamjet e Shqipërisë me anijet që lundronin jashtë brigjeve tona, kapic, shqiptarët qanin ku përcjellnin njerëzit e vet. E dini kush është tragjedia sot? Që prindrit qeshin kur i përcjellin njerëzit sot. Gëzohen që po ikin nga ky vend. Gëzohen shqyrë që çova çunën atje. Dhe të gjoj një kryeministër që thotë nuk e ndaloj dot Gjermaninë, ose është një orë gjysmë larg. Po nuk është një orë gjysmë larg. Është një botë e ca larg. Është një botë e ca larg studentin në Gjermaninë.